Personi non grata a Sali Berisha nuk mund të besohet për qëndrimin kundër negociatave me Edi Ramën lidhur me presidentin e ri, mbasi së bashku kanë histori pazarësh të shumta mafioze që nga ndryshimi i kushtetutës brenda NATO-s më 21 prill 2008, heshtja për gërdecin bllokimi i hetimeve për 21 janarin, mos anullimi i koncesioneve, privatizimeve e të tjerë. Në media e parlament Sali Berisha dhe tellallët e tij Vokshi, Shehu, Noka e Paloka fillimisht akuzuan Edi Ramën pse nuk e njohu foltoren si PD, ndërsa tani po deklarojnë se nuk do bëhen pjesë e farsës së Ramës për presidentin e ri edhe si kur ai tiftoi. Në fakt, Sali Berisha është bërë pjesë e farsës për zgjedhjen e presidentit, duke qenë de facto de jure personalisht, politikisht e parlamentarisht në tavolinën e negociatave me Edi Ramën. Në këtë tavolinë, Sali u përfaqësua me mikun dhe ortakun e tij Fatmir Mediu, i cili u përgjigj ftesës së Edi Ramës brenda ditës, duke shkuar me kamera mediatike e duke pranuar çdo skenar të servuar prej tij. Mbase Fatmir Mediu, siç ka thënë në takime konfidenciale, i u përul Ramës për të zbutur hallin e tij me gjyqin e gërdecit, por zëra brenda foltores thonë se para kishta i ka marr bekimin e Saliut për të shkuar në takim, sepse Sali Berisha e dinte që Edi Ramës i duhej minimalisht një grup parlamentar nga opozita në tavolinën e negociatave për presidentin e ri, sa për proces komunikimi publik pozit-opozit si numër e show para ndërkombëtarëve. Të ndihmja dha miku i pazareve të vjetra e të reja Sali Berisha, i cili i çoi me urgjencë Fatmir Mediun si kryetari i grupit opozitar Alianca për Ndryshim, ku bën pjesë edhe Vangjel Dule. Pas prezencës së Fatmir Mediut në emër të opozitës, Edi Rama i ka quajtur gjithë përfshirëse negociatat dhe konsultimet për presidentin Neri, pa pasur nevoj për grupe të tjera opozitare, mbasi i mjafton vetëm një prej tyre sa për dekor publik. Të dekorja plotësoi Sali Berisha, mbasi siç dihet Fatmir Mediu është sekseri dhe imazhi i tij, prandaj e emëroi 7 vite ministër në dy kabinetet qeveritare, ndërsa qysh prej vitit 2005 deri më 25 prill 2021 i ka dhënë mandatin e deputetit duke e futur në listën fituese të Partisë Demokratike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.